doni të shtyni plakjen dhe proni kështu. Femrat, sidomos në vendet e zhvilluara, shpenzojnë shumë kohë, para dhe përpjekje për të sfiduar procesin e plakjes. Kjo është arsyeja pse reklama për kremra dhe produkte të bukurisë kanë mbushur ekranet tona. Sidoqoftë, përkundër përpjekjeve për të dukur dhe ndier më të rinj, shumë njerëz mund të përshpejtojnë plakje në qelizave të tyre, thjesht duke qëndruar ulur për një kohë të gjatë. Një kërkim nga studiuesit në Universitetin e Kalifornisë, San Diego, kanë konfirmuar se qëndrimi ulur për një kohë të gjatë përshpejton plakjen e qelizave. Ky studim zbuloi se qëndrimi ulur shkurtonte në mënyrë të konsiderueshme telomerët e grave të moshuara. Ky i bëri qelizat e tyre biologjikisht 8 vjet më të vjetra se qelizat e grave të moshuara që merreshin me aktivitet fizik. Studiuesit zbuluan se femrat që ushtronin të paktën 30 minuta në ditë nuk kishin gjatësi më të shkurtër të telomerëve. Diskutimet rreth përfitimeve të stërvitjes duhet të fillojnë kur ne jemi të rinj. Aktiviteti fizik duhet të vazhdojë të jetë pjesë e jetës sonë të përditshme, teksa ne rritemi, edhe në moshën 80 vjeçare. Është e qartë që nëse doni të qëndroni sa më të rinj që të jetë mundur, për aq kohë sa të jetë mundur, është e rëndësishme të lëvizni trupin tuaj.